Në emër të Atit, e të Birit, e Shpirtit Shenjtë. Hiri i Zotit ton Jezu Krishti, dashuria e hyjet dhe bashkimi i Shpirtit Shenjtë qoftë me ju të gjithë. Vëllezër e motra, këtyre ditëve kemi përjetuar shumë gjëra të mira. Sot është ditë e diell. Për çdo të diellë përkujtojmë mundimin, kryqëzimin, vdekjen dhe ringjalljen e Jezu Krishtit. Po ashtu edhe kemi festën e Shën Rrokut. Të gjitha ti përmbledhmi me një fjalë të madhe, ti falenderojmë Zotit, ti falenderojmë Zojë Sërnagore, Shën Rrokut e shumë shenjtëve, shetreshave dhe engjëjt e rojës për gjitha të mira që kena përjetuar në këto bota në mbar njerëzimin e mbar botën dhe njëkohësisht edhe ti kërkojmë Zotit falje për gabime, lëshime, dobësira, mangësi, dështime, që me dashje apo pa dashje kemi fy Zotin, kemi fy vetveten, e kemi fy të afërmin, nuk i kemi kryer detyrat, obligimet, përgjegjësitë, ashtu sikur se dot, e kur njeriu pendohet, Zoti edhe fal. Prandaj me gjithë zemër të pendohemi që t'jemi të dëj të marrëmi pjesë në këto misteret e shenjta. Kemi edhe një numër të madh të besimtarëve kroat, të cilët e kanë pas meshën shoshar dhe nuk kanë pas meshë në ora 9, prandaj do të mundohemi edhe pak gjatë meshës shenjte të flasim edhe në gjuhën kroate. Draga braćo i sestre, na početku svete mise saberimo se i u znak zahvalnosti da pozivamo sebe, našu savjest, da se zahvalimo Bogu za sve dobro što smo doživjeli ovih dana. Ne samo ovih dana, nego kroz cijeli život. A isto vrijeme sjetimo se da smo ljudi grešni, slabi, često puta svjesno ili nesvjesno vređali smo Boga, sebe i bližnjega. Ali Božje milosrđe je tako veliko, kad se čovjek pokaje i obrati se, onda Bog oprašta. U toj nakani priznajmo sve svoje grijehe, da možemo biti dostojni sudjelovati na ova sveta otajstva. Po irfejhem, hyjo të gjithë poshtetshëm dhe juve o vëllezër e motra, se kam katnuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime për fajin tim, për fajin tim, për matë modhin fajin tim. Prandaj po i porositën slumës Mari gjithmonë Virgjë, të gjithë engjëjve, shejtërve dhe juve o vëllezër e motra, që t'i luteni për mua Zotit hyjon ton. Hyjo i gjithë pushtetshëm pas mëshirë për ne, na i falët mëkatet tona dhe na përcjellët në jetën e pasosur. Lohum të ri qoftë hyjot, lahar si qiellve.
vetëm Zotin, ti vetëm gjithë i larti, o Jezu Krisht, së bashku me shpirtin shenjtë, në lumturinë e fitat. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Të lutemi, o ky, ti ku e përgatit të mirat e padukshme atyre që të duan, dikoj në zemrat tona dashurin tënde, që duke të dashur ty në gjithë shka dhe mbi gjithë shka, të fitojmë prej te trashëgimin e premtuar, që të kalon çdo dëshirë, në për Zotin ton Jezu Krishtin e birin tënë, që me ty jeton e mbretëron e bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Lexim prej librit të Isaias profet. Kështu thot Zoti, mbani të drejtën e zbatoni drejtësinë, sepse shëlbimi im është duke ardhur, e zvonon të dëftohet drejtësia ime. Kurse bit e ardhacakut që do t'i mbështeten Zotit për të adhuruar atë, për t'ia dashur emrin Zotit, për të qenë shërbëtorët e tij. Të gjithë ata që do t'a ruajnë të shtunën e nuk do t'a çnderojnë, që do t'a mbaj beslidhjen time, do t'i shpije në malin tim të shenjtë, dhe do t'i gëzoj ata në shtëpinë e oratës sime. Flit e shkumbimit e theroret e tyre do të jenë të pëlqyeshme mbi ilterin tim, sepse shtëpia ime do të quhet shtëpia urat për të gjithë popujt. Fjala e Zotit. Pas më shirë për ne e na bekoft, bëft të ndryqaj fëtyra e ti mbi ne, që në tokë të njihet udha e ti në të gjitha kombet shpëtimi i ti. Le të galdojnë e le të brorasin popujt, sepse popujt i gjykon me drejtësi, sepse kombet mbi tokë te sundon. Të dhenqin lavdi mbar popujt o hy, mbar popujt e botës ty të lavdëroshin, na bekoft hyj, frik e paqin mbar skajet e botës. Lexim prej letrës së Shën Paulit Apostoll drejtuar Romakëve. Vëllezër, unë si apostull i paganëve, do të jem i lumtur në shërbesën time, nëse do t'i nxis në xhelozi ata të gjakut tim, e nëse do të mund të shëlboj ndonjë ndër ta. Sepse në qoftë se refuzimi i tyre është pajtim për botën, çka thua, do të jetë atëherë pranimi i tyre në fe. Në qoftë se jo kalim prej vdekjes në jetë, sepse dhuratat,
dhe grishja e hyjit nuk tërhiqen. Dhe një mend, si kurse jo dikur nuk ju bendet hyjit. E tani, për shkak të padrejtësisë së tyre, fituat mëshiren. Ashtu, edhe ata tani, për shkak të mëshires suaj, u bën të padëgjueshëm, në mënyrë që edhe ata ta fitojnë mëshiren. Pra, hyji i ka ndryrë të gjithë njerëzit në padrejtësi, që të ketë mëshirë për të gjithë. Fjala e Zotit. Jezusi e predikante ungjillin e mbretërisë, duke shëruar në popull çdo sëmundje e çdo lëngat. Zoti qoftë me ju. Leximi i Ungjillit qaj sipas Mateut. Në atë kohë Jezusi doli prej atij vendi e kaloi në krahinat e Tirit e të Sidonit. Dhe janë një grua nga Kananeja që kishte ardhur nga ato anë, filloi të bërtasit e thotë: "Ki mëshirë për mua, o Zot, biri i Davidit. Djalli po ma mundon tepër vajzën." Por ai nuk i përgjigji fare. Atëherë ju afruan nxënësit e tij e i thanë: "Bëja këtë ndere të shkoj sepse po vërtet pas nesh." Ajo përgjigji: "Unë jam i dërguar vetëm të deri të humburat e shtëpisë së Izraelit." Por ajo u afrua, u përkol thellë në ndrim para tij e tha: "Me ndihmo, o Zot." Jezusi i përgjigji: "Nuk është mirë të marrësh bukën e fëmijëve e të aqesësh klyshve të qenve. Po, o Zot, shtoj ajo se edhe klyshit hanë dromësat që bien nga tryeza e zotrinjve të tyre." Atëherë Jezusi i përgjigji: "O grua e madhe është feja jote, le të bëhet ashtu si dëshiron." Në atë moment u shërua bia e saj. U ono vrijeme Isus ode odatle i povuče se u krajeve Tira i Sidona i gle neka Kananka iz onih krajeva iziđe i povika: "Smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta." Ali on joj ne uzvrati riječi, pristupe mu njegovi učenici te ga zamole: "Udovolji joj jer viče za nama." On odgovori: "Poslan sam ka izgubljenim ovcama doma Izraelova." Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže: "Gospodine, pomozi mi." On odgovori: "Ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima." "Da, Gospodine," reče ona, "ali i psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara." Tad joj Isus reče: "O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš." I ozdravio i kći toga časa. Fjala e Zotit. Qoftë lëvduar Jezu Krishti.
Dashur vëllezër e motra, edhe pse ende nuk e kemi truporën e Shën Rrokut, po e kemi në zemrën në shpirt, sepse kemi dërguar me besimtarët atje në Shoshar dhe posa të vinë do t'i bashkangjitet edhe të ofërlteri. Dua t'ju them që këtë mes shenjte, unë personalisht ja kushtoj Zotit në shenjë falënderimi për gjithë ata që kanë qenë shtektim gjatë tërë vitit këto në Letnicë, e në veçanti muj korrik dhe gusht, edhe mënyrë më të veçantë gjatë tyre 9 ditëve, 9 ditëqit të zojë sërnagore, natës e fesës dhe dje dhe sot. Për gjithë ata të cilët kanë qenë me zemër, me shpirt dhe fizikisht në këtë vend, dhe për të gjithë ata të cilët nuk kanë mujtë për arsye të ndryshme, që mos me qenë këto prezent. Po ashtu i përkujtojmë dhe i përshëndesim përzemërsisht të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë dhe stafin e Radio Marisë, që ju ka mësu gjithëve njerëzve vullnet mirë me përjetue dhe me shijue shpirtnisht ato se çka është duke ndodhur këto edhe nga hiret e bekimet e zojës sërnagore, çka është duke ndodhur edhe me aktivitetet dhe lëvizjet e shumë njerëzve këto rreth objekteve të kishës në qendër dhe në rrugë. Është një dhuratë që Zoti na ka mundësue nëpërmjet teknologjisë të afrohet njeriu te Zoti dhe njeriu t'i përgjigj Zotit, nëse përdoret për të mirë. Po ashtu këtë mes shenjtë do t'ja paraqesim Zotit unë për gjithë ata të cilët kanë kaluar në amshem, besimtarët e këtyre trojave, të Letnicës, Shosharit, Vërnezit, Përretinve, Dvërnakollës, Stuplës, Letnicës dhe gjithë ata besimtarë që kanë qenë këto, që vetëm zoja sërnagore din dhe i ka nalt. Mënyrë të veçantë i përkujtojmë gjithë argji peshvit, i peshvit, misionarët, rregulltarët dhe rregulltarët, që kanë shërby këto në kohënat e ndryshme dhe shumë të rrezikshme. Po ashtu edhe motrat e nderit të Shënvinkut, që në vitin tjetër e festojnë 100 vjetorin e veprimtarisë së tyre. Edhe shumë meshtarë të cilët i njeh historia dhe nuk i njeh, edhe ata të cilët ne i kemi njohur dhe kanë kaluar në amshem, dhe gjithë marteret tanë që sot dhe këtyre ditëve edhe në të ardhmen do të na shohin prej qiellit dhe do të na përcjellin që edhe ne të vazhdojmë rrugën e tyre. Është shumë interesant në jetën tonë të përditshme si njeriu personalisht, si në aspektin familjar për anëtarët e familjes, si në aspektin kombëtar të kombeve të ndryshme, shpeshherë mburremi dhe krenohemi me të kalurën e të parëve tanë, çka na kanë lanë, çka kanë bërë dhe çka kemi trashëguar prej tyre. Është normale, është reale, është e mirë, por të i përkujtu ata, do të asgjojmë ne ndërgjegjen dhe vedisimin tonë, vedien tonë. Asnjëri prej nesh, mas 100 vite nuk do t'jetë këto, në këtë tokë. Do t'jemi nalt në mbretërinë e qiellit. Çka do të thonë gjeneratat që do të vinë para nesh, qofshin shqiptar, qofshin kurat, apo popull tjerë. Çka do t'ju lajmë? Do t'ju lajmë se jemi të ftuar me i lanë pasurinë më të madhe, dhuratën më të madhe, që nuk mund as teja as dryshku, as tërmetet as luftrat, as pandemit, as pushtetet, as mbretërit perandorit njerëzore, as ari as argjendi,
as armët e teknologjisë ma të zhvilluar që përtrishtoj njerëzimin, nuk do të mund të shkrin ato. Çka do t'ju lajmë? Do t'ju lajmë dëshmin e fesë, dëshmin e shpresës, dëshmin e dashurisë, dëshmin e moralit, dëshmin e vlerave, edhe të s'ka jetë toksore, por edhe dëshmin edhe vlerave të amshushme, të cilët nuk mund t'i merë dhe t'i mposht askush. Këtë detyrë, këtë mision, këtë thirrje, e ka çdo njeri, qoftë besimtar apo ose jo besimtar. Dhe mos harrojmë se një ditë, kur do të bëhet gjykimi i botës, atëherë do ta shohmë se cili dhuratën dhe shpërblimin mbas veprave, qofshin të mira, qofshin edhe ato jo të mira. Për atë arsye, vëllezër dhe motra, dashur dëgjues të Maris, kemi shumë kujdes për çdo sjellje, për çdo fjalë, për çdo vepër, për çdo thirrje, për çdo mision, qofshin gjeneratat e vogla fëmijë. Keni kujdes. Fëmija do të përpunohet sikurse përpara kanë gatu nona tona në magje. Dhe na kanë dhënë ushqim. Kemi kujdes për 3 dhe 3 i kuptojmë. Po dhe 3 të 3 me kuptue gjeneratat para tyre dhe me mu përgatit dhe mu pjek, me marë përgjësi, me vazhdu proceset të gjitha që i kërkon jeta. T'jem kujdes edhe për prindrit, për plesh dhe plakat. T'jem kujdes edhe për ata të cilët janë kundër njëri tjetrit. Sepse me lutje dhe me pendes mund të shërojmë çdo smundje, çdo lengat, çdo e keqe që është në trupin dhe shpirtin e njeriut, jo me forcën tonë, jo me zotësit tona, jo me aftësit tona, jo me të mira që na ka dhënë Zoti, por me fe. Besoj se gjithë e kemi përcjell me vëmendje pjesën e Ungjillit. Çka thot një grua nga Kanaona? Ki me shirë për mua, o Zot, biri Davidit, djalli po ma mundon te për vajzën. Ki me shirë për mua, për vete dhe për vajzën. Jezu Krishti bën se kinë se nuk po ndëgjon. Dhe hin në bisedë për ta sprovu, për ta përforcue, për ta zbulu, për ta qitë në shesh fejen, besimin e pathyeshëm të kësaj nane. Dhe thos s'ko mardhën e për tyto. Kuna e kështë gjithë në radhë. Dhe qka i thot Jezu Krishti në barim? O grua, e madh është feja jote, le të bëhet ashtu si dëshiron. Qka dojmë na ma tepër? Qka kërkojmë ma tepër? Qka thejmë kryt ma tepër? Qka shpenzojmë ko ma tepër? Ku e kërkojmë na këtë përgjigje? Ku e kërkojmë na këtë shërim, këtë realizim, të cilët ne shpesher s'pomin dhe gjanë Zoti lutjet e mija. Tjerve pjo plëtson, mua jo. Feja s'provohet, dashuria një pashtu, edhe shpresa, sukur se ari në përmet temperaturave, kinë se Krishti nuk e ka kuptu këtë gru.
Prandaj vëllezër dhe motra, o grua, e madhe është feja jote, o besimtar, o shqiptar, o evropian, o njerëz të botës 9 miliard, kush do t'ju shpëton? Feja e pathyeshme, e paluhatshme, e padyshimt, me plot shpresë vetëm e Jezu Krishtit, në Jezu Krishtin. Llogaritni vëllezër dhe motra. Çfarë dashurie ka tregu Zoti ndaj njerëzimit, sa që edhe birin e vet ja dha botës. E fjala u bo njeri e banoj ndër ne. Eva ndëgjoj zërin e tullnimit dhe i fitoj shpërblimet e tullnimit dhe mkatit. E i hupi të gjitha. Eva ndëgjoj zërin e frytit të ndalushëm i met në fyt, asajve mba njerëzimit. Dersa zoja bekume ndëgjoj zërin e Zotit, të krijuesit, dhe çka fitoj? Fitoj birin e Zotit në përmet krahërorit se Virgës Mari, mi adhon trupin njerëzor, që natyra hynore dhe natyra njerëzore një herë e përgjithmonë në më bashkë dhe nuk ka kush që i ndan. Vetëm liria personale njeriut mund me nda, nëse nuk e ndëgjon. Dhe zoja bekume fitoj frytin e birit e Zotit. Nan muj, su kurse çdo nan që e ka njët raknit e fëmijës vetë në krahëror, dhe dy zemrat tak kanë bo mbrena një trupi. Ashtu zemra zojës bekume, ashtu zemra e Krishtit kanë rah njëna me tjetër afër. Për ka? Për me realizu planin dhe vullnesën e Zotit, për shëlbimin e njerëzimit, për me mposht një herë e përgjithmonë frytin e mkatit të Adamit dhe Evës, fuqin djallëzore, për me qelë derën e Parizit, për më mbyllë një herë e përgjithmonë dera ferrit. Për atë arsye, vëllezër dhe motra, jemi njerëz me vedije, me shpirt pavdekshëm, me përgjegjësi të ndryshme, me dhurata të ndryshme, me talenta të ndryshme, në vende të ndryshme. Kem kujdes, cilin zaje të ndëgju për ditë? Të Evës apo të zës bekume? Për ka ti o prind lutesh, për ka ju o fmi, o prifta dhe motra, o njerëz vëllet mirë. Kjo grua s'ka thot, pap themi në Ungjil, djalli po ma mundon shumë vajzën. Prandaj edhe sot shëjti shrëh, të cilët gjithë e dim historinë, nuk deshta të flasë shumë për Shën Rrokun. Ishte një person i cili ka lind para 800 vite, pe i prindet mëshuar nuk kishin fëmijë, dhe Zoti i jep dhuratën e fëmijëve, dhe Shën Rroku lind me krysht kush në gjyks, dhe si djali i ri 20 vjeçar mbetet pa prind, dhe shkon në Rom, dhe ishte atër smuja e gërbulës, dhe frymëzues ishte Shën Francesku. Kush është për ty frymëzues dhe për mu? Dhe mirët me të smut, edhe vete fiton smundje. Për atë arsye, vëllezër dhe motra, sot medicina i dim ku ka mrrinj. Fabrikat e prodhimit të ilaçeve dim çka bojnë. Mund me na rajt neve, Zotin s'u na rajnë. Kush është gërbula sotshme që pe prish njerëzimin? Djalli dhe mkati, s'ka tjetër. Këto na prishin, këto na bojnë me vujt,
Të na prishin gëzimin e jetës. Të na prishin me Zotën dhe me njerëz. E tritë që në rokot 20 vjeqar merë këtë përgjësi. E tritë e sodit 20 vjeqar e në të pregaditën. Nëse ka punu familja, nëse ka punu kisha, nëse ka punu institucione shtetërore, institucione tjera jenë pregaditër. Nëse kemi nanane që në rritë pa neve, jenë pa pregaditën. Me marë përgjësi, me shëru gërbunit e botës, jo vetë, me ndihmën e Zotit. Pra ndaj vëllezër dhe motra, do të me pas shumë kujdes, so kurse thash prap, mas 100 vjetë nuk do t'jemi këtë në botë. Do t'jemi atje nalt, sepse vetë Jezu Krishti nafton, t'jeni të shenjtë dhe të përsosur, ashtu se kërëzon shenjtë dhe përsosur, krijuesi jëtë dhe krijuesi jam dhe i botës. Por ata arsye Jezu Krishti merr gjithë këtu, për me na shëjtru për çdo ditë, sepse dëshira tina është, aty ku jo mon, tini edhe jo. Zoja Vekume ishte arka e cila majti Krishtin, arka besnidhe që ka qenë fjala e Zotit. Aja majti fjala e Zotit dhe e mishroi në krahërorin e vetë. Tabernakli i parë që ne bim gjoj, që besojmë dhe nderojmë Krishtin e kungem. Mos të harrojmë, çdo i pagzum, çdo i rfym, çdo i kungum është tabernakulli i Krishtit. E ki Krishtin zemër, por mos lejo me qenë Juda. Por edhe nëse bim të ndime, edhe nëse të dështojmë, edhe nëse nuk është në dishka në regën, edhe nëse dishka dëshojmë, kemi Krishtin zemër, vetëm zhjohë për gjumit, kënë se su kërse në barkë në deti, kër shkon të apostët dhe thonë, na shpetose po mbytmi, edhe ne vëllezër dhe motra, ta zhjojmë mos ta lojmë Jezu Krishtin qetë në zemrat tona, po gjithmonë ajo është i gjallë, po ne jemi ata të cilët e harrojmë. Na shpeto o Jezu Krisht, neve mba njerëzimin prej gjitha të këqijave. E Krishti do të thotë, o grua, feja jote është e madhe, le të bëhet ashtu si ti don. Nuk thot si duan, po fejen tash problem. E këto e lyp Krishti, këto kërkon kisha, këto kërkon sot njerëzimi, me shëru njerëz prej smundjeve të ndryshme, edhe trupit dhe shpirtit. E bërnatoria dhe mjeku shërus, që nga ka dhënë pushtetit dhe është me ne është vetë Jezu Krishti. Dhe dhavzoti që një ditë edhe ne, bashkë me martiret tanë, me shenjtë dhe shetreshat, krye me zële Vekume, dhe shënrokën dhe shumë shetër, t'jemi bashkë në mbretërinë e qiellit. Draga braćo i sestre, znam da ste puno toga čuli ovih dana, nije samo ovih dana, nego i kroz cijeli naš kršćanski zemaljski život. Ovo misu sam prikazao za sve žive koji su bili ove godine, prikazat ću Bogu i za one koji su prošli u vječnosti, sve vjernike ovih krajeva, nadbiskupa i biskupe, iz časnih sestara i vjernika, i zahvaljujući njima, našim mučenicima koji su dali život za vjeru, za naše kulture, za naše jezike, da oni isto mole za nas, da kao oni što su bili jaki i dali su ispit pred Bogom, i mi se dičimo, hvalimo se, ovaj naš deda, pradeda, ovaj naš svećenik, ovaj župnik, ovaj biskup, ovaj tu, onaj tu, a bio dobar. Hvala Bogu da je bio dobar. On je završio svoj, položio ispit pred Bogom i pred crkvom, pred svakom čovjeka. Kako mi danas polažemo ispite. Računajmo nakon 100 godina, nijedan od nas neće biti ovdje. Čime će se pohvaliti naši naraštaji? Nove generacije kad će doći.
Zato, draga braćo i sestre, Isus uslišava molitve ove žene što smo čuli evanđelje. O ženo, jaka je tvoja vjera, neka bude kako ti kažeš, da bude tvoja kćer ozdravljena i oslobođena zlo duha. Zato nastojimo, draga braćo i sestre, da ojačamo vjeru. Ima puno ljudi koji u ovom životu bave se svačim, ali mi kršćani, mi katolici, mi imamo drugi poziv, drugo poslanje, ne samo za zemaljski život, nego za vječni život, za kraljevstvo Božje da gradimo ovdje, da bude Božja volja kako na nebo, tako i na zemlji. To je naš poziv, to je naša dužnost. I nakon toga Bog će nagraditi i uslišavati i naše molitve, i naše potrebe, sve što nam treba. Ali Bog iskušava našu vjeru. Nemojmo čekati kao u pijacu, kao u prodavnici. Evo, novac, daj mi ovo što materijali i one druge stvari. Nego strpljenje. Strpljenje u nadi, ukvanju, ljubavi, da će nam Bog sve uslišavati naše molitve i za nas, i za cijeli svijet, i za crkvu. Molimo Svetoga Roka da i mi jednoga dana postignemo svetost, da se ispuni ova želja, što je rekao, budite sveti, savršeni, koje što je svet i savršen vaš nebeski Otac. Neka bude tako za svakoga od nas, da budemo sveti, savršeni gdje god bili i živjeli. Falin Isus i Marija. Besoj një hyte vetëm. Të shpirtit shenjtë dhe ligjës Mari, mbonjëri dhe u kryqëzua për ne në Ponsin Pilat, psoj dhe vorros, dhe u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, e u ngrit në qiell dhe rrenit të gjatë në atit, dhe përsëri do të vijë në lavdi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, e mbretëria e tij nuk do të ketë mbarim. Besoj në shpirtin shenjtë, që Zot dhe jetë bërës, që rrjedh prej atit e pebirit, dhe se bashku me atin e me birit, adhurohet e lavdrohet, që dhe profetëve, edhe një kishte vetme, shenjte, katolike dhe apostolike, dhe jetën e pasosur. Amen. Vëllezër e motrat e dashur, vendi ku jemi mbledhur është shtëpia e lutjes për të gjithë, në emër të gjithë njerëzve të drejtojmë hyjet lutjet tona duke thonë: O Zot, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. Që kisha të jetë vendi ku askush s'është i huaj, dhe çdo bir i saj të angazhohet për të shembur muret e paragjykimeve dhe të ndarjes, të lutemi. O Zot, ki mëshirë për ne. Që të kultivohet gjithmonë dialogu mes besimeve, veçanërisht me vëllezërit tanë hebrenj, që hyji zgjodhi së pari mes të gjithë njerëzve për të pranuar fjalën e tij, të lutemi. O Zot, ki mëshirë për ne. Që të rinjt të bëhen ndërtues të një qytetërimi të dashurisë dhe dëshmitar të shpresës për mbar botën, të lutemi. O Zot, ki mëshirë për ne. Që prindërit, fëmijët e të cilëve merren me drogë ose kriminalitet, të ndjekin shembullin e gruas kananease që nuk lodhet duke i kërkuar Krishtit shërimin e së bijës, të lutemi. O Zot, ki mëshirë për ne. Që Zoti
të shëroj besimin ton nga ftofësia dhe të bëj të guximshëm si atë të gruas së Ungjillit, të lutemi. O Zot, ki mëshirë bën. O atë i shenjtë që i kajme të mirë besimin e bashkësisë son, na vesh me ndjenjat e Krishtit dhe na ndihmo që të dëshmojmë në jetën tonë në për Krishtin Zotin ton. Lutuni, o vëllezër e motra, që flia ime dhe juja të dale pëlqyeshme para hyjet Atit të gjithë pushtetshëm. Zoti e prano flin prej dorëve të tua, a e ndal për nder e lavdi të emrit të ti, si edhe për dobi ton dhe të mbar kishë ti të shenjtë. Pranoj o Zot të dhurata, me të cilët bëshën rrimi i mrekullueshëm, e ndërsa ne të kushtojmë ato që ti na dhurove, bëj të meritojmë të marrë ty në zemrat tona, ne për Krishtin e Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju dhe me shpirtin tënd. Ti lartësojmë zemrat, të falenderojmë Zotin hyjën tonë, është drejt dhe drejt. Për një mend është punë e drejt dhe drejt, është detyrën edhe burimi shëlbimi, të falenderojmë gjithmonë e gjithkund, ty o Zot ati shenjtë, hyj gjithë pushtetshëm dhe i jam shuar, me për Krishtin e Zotin ton. Ai për mëshirën e vetë kundër gabimeve të njerëzve, u dënjuar të lind nga virgjra, duke vdekur në kryq, na liroj nga vdekja mshuar, dhe duke ngjallur prej së vdekuris, na dhuroj jetën e pasosur, dhe prandaj, bashk me engjëj dhe kryengjëj, me fone dhe zotërues, dhe me të gjitha ranë shtri qiellore, po këndojmë himne lavdisate, duke thënë pa pushuar. Oh
me të vërtet je shenjt o Zot burim i çdo shenjtërie. Ty pra po të lutemi shenjtroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falenderoj e theu, u adhan nxencave të vetë dhe tha: merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, mori edhe kelkun, përsëri të falenderoj, u adhan nxencave të vetë dhe tha: merrni e pini të gjithë prej tij, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhës së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Vdekjen tënde, o Zot, shpallim gjalljen tënde dhe presim ardhin tënde me lumturi. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen dhe ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje e të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvitëri që shpirti i shenjtë të na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të vjerë në mend o Zot për kishën tënde të shpërndarën e katër anë të botës, për sosën e dashuri bashkë me papën ton Leonin, me i peshën ton Dodën dhe me gjithë klerin tënd. Le të vjerë në mend edhe për vëllezërit tanë e motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqen në mëshirën tënde. Pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi kej mëshirë edhe për ne të gjithë që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Virgjer Hylince, me Shen Jozefin fatin e saj, me shajtit apostoj e me gjeshajtit, me Shen Rokun, që gjithë herë të pëlqyen që të madhrojmë dhe të lëvdojmë, ne për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, Ty o aty gjithë pushtetshëm, ne bashkim me shpirtin shenjtë, të qovë çdo ndëri me lavdi, për të gjithë shekuj e shekujve. Amen. Të bashkuani një fesh prej zë dashuri, të drejtohemi Atit ton qiellor. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u ban vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme, na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lë të bim në tundim, por na lira nga i keq. Na lira po të lutemi, o Zot, prej të gjitha të këqijave, dhe përmirësinë tënde në paqen e ditët tona, e në sajt e mëshirës sate do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt për të trembëllimi, duke pritur shpresën e lume, ardhën e shpëtimtarit ton Jezu Krishtit. Ti o Zot, ti je mbret, ti je i gjithë pushtetshëm, ti je i lumtur në amshëm. O Zot Jezu Krisht, ty ke thënë apostujve të tu, po na thua dhe neve sot, po i lo paqen, po ja paqen time.
Mos i shikja mëkatet tona për fejën e kishës sate. Jepi asaj sipas vullnetit tënd paqe dhe bashkim, të qetën e mbretëron në shekujt e shekujve. Paqja Zotit qoftë gjithmonë me ju. Jepja një njëri tjetrit shenjën e paqes. Ja qenjë i hyjut, ja i qilëshyn me katët e botës, lumë ata që në të grishër për gostin e qenjit. O Zot, unë nuk jam i denjë që të marrë pjesë në trezën tënë, por të jeni dhe shpirti jenë do të
gjithë ata të cilët sot e kanë ditën e emrit për shumot, shënroku ndërmjetësof për ta, për ne, për kishën dhe për mbar njerëzimin, që dhe ne t'i kryjmë detyrat e misionet që na ka dhënë Zoti në jetën e përditshme. Gjatë tërë javës tot mesha në 6 ora në mbrëmje këto në Letnicë. Nëse ka mundësi, kishte me qenë shumë mirë gjithë ta karriga që janë shkepur në livadë, në paraborë, me në afru këtë të lteri, sepse kemi nevojë mi mbledhë dhe mi sistemue dhe mi përgatit për zëjtë vogël. Po ashtu, ata që kanë mundësi marrë me në animu, jo vetëm besimtarë të Letnicës, në 5 ora me orë këto do të rregullojmë gjithë shka që ka kemi nevojë për me rregullu mirë, sepse kemi vizitorët pa ndërprerje edhe gjatë javës. 5 ora, si kujdestar, 3 po dhe plesht edhe plakë mund marrë me në animue, me përgatit gjithë shka që ka është në rregull që me lëshu edhe binën e gjitha, kështu që të vazhdojmë jetën ashtu si ka hije. Nuk do të flasë shumë në të aspektin e falënderimit, por pos një falënderje nga zemra i shkon këtë besimtarëve të Letnicës. Qofshin kurat, qofshin shqiptarë. Pa ta nuk ishte mu zhvillu gjithë kjo aktivitet dhe gjithë ta njerëz mi përgadit. Prandaj, në emër t'juj dhe në emër tem e falenderoj Monsinjor Don Lushin, që kur se thash dje, jo se kur një vlla ma i vjetërës tonë, po edhe vlla edhe bab e kom një vetën shumë sigurt pranë tina. Do më thonë, shumë sene i ka krye dhe ka qenë, si thot kjo shpesher, 24 orë në shërbim popullit dhe Zotit. Prandaj 24 orë ka qenë shërbim, falenderit Monsinjor, falenderit motrave Letnicës, korit, kujdestarëve, fëmijëve dhe ketë, besoj që e meritojnë një duartrokitje besimtarët e Letnicës. Gjithve zoja bekume në një moft, në adhaf që ka kim nevoj, ata që në për rrugë kalofshin mirë, ata që rrimë të në Kosovë, po ashtu kalofshin mirë, dhe Zotë gjithmonë të takomi për të mirë, me dhonë lavë dhe ndërë të madhët Zotë. Si jo një kojdana slave imendan, se të mam imendan. Hvala svima, svake dasoj doprinos, a najveća hvala ide našim vjernicima unutar Letnice, bilo to Albancima, bilo to Hrvatima. Ja bez njih ne bi mogao ništa. Pogotovo zahvaljivo sam Don Lušu, sigurno ste razumili, trebate malo naučiti albanski drugi put, kad dođete, ne morate sve, ali nešto trebate naučiti. Zahvaljujem Monsinjoru Don Lušu koji nije kao stari brat, nego kao tata i više od tata, osjećam sam jako sigurno, koji je bio uvijek u stanju raditi i izaći u susret ljudima. Hvala. Kroz cijeli tjedan bit će misa u 6 sati na večer. Te lutemi. O Zot, me këto sakramente me bashkuar me Krishtin, me përvëtri po kërkoj mirësin tënde, na bëj të ngjashëm me të mbi tokë dhe bashkë trashëgimtar në lumturinë e tij në qiell, ajo të në mbretëron në shekujt të shekujve. Amen. Zoti qoftë me ju. Ju bekoft, ju ruaj dhe ndihmoft, ju i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti Shejt. Të shkojmë në paqë, mesha shenjtë gjithëve në një moftë.